Në kuvendin e Shqipëris ka 2 deputet të mbështetur nga Qifra Kibi. Personi sankcionuar i dizinjuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me argumenti se ka ndryrë në proceset politike. Fraza është proceset politike, po posto që rishë është do me thënë thjesht në zgjedhje. Përse nuk morët masa për këta deputet? Deputetet janë Ibiri, Orlando Rakipi dhe Sajmir Asala, familjari afër të Qifës. Me që ju thoni që ne ndryjmë dhe bëjmë të gjitha gjërat mirë, ku është një rast ju të tregoni realisht? Si që bëtë dhe me Berisha, në? Berisha nuk dëgjoj. Kuptova pyetjen. Unë t'ja përgjigjem. Unë përgjigjen e dhash, po ju e bëni sërish pyetjen. Përgjigjen e dhash edhe pa më pyetur. Edhe pa më pyetur ju. Partia Socialiste, kjo shumicë, qeveria po e po, Edi Rama nuk ka dy standarte, për asë kënd. Çdo përcaktim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës është për ne i pa komentushëm dhe është vendim sovran i një vendi mik dhe aleat fort. Kaq. Nuk di që të kemi ndonjë deputet apo minister që të jetë i përcaktuar. Po të ishte i përcaktuar, po të ishte designated nga thesari apo nga Departamenti Amerikan i Shtetit, qëndrimi ynë do ishte ndryshe siç ka qenë për raste të tjera, se ju kujtojmë që rasti i Sali Berishës nuk është i vetmi. Ne kemi mbajtur të njëjtin qëndrim dhe do mbajmë vijimësisht të njëjtin qëndrim për këtë, ashtu siç edhe për drejtsin, po ashtu kemi qenë koherent dhe nuk kemi çeduar në asnjë moment sepse ndryshe na bie parimi. Ne nuk flasim ndryshe për ata se janë blu, e flasim ndryshe për tanët se janë mavi, për ne kjo punë nuk ka ngjyrë. Vendimet e tyre nuk komentohen, jo e më të shajnë, apo të ngrem peticione për njërin apo për tjetrin. Pastaj, aludimet për emra të caktuar, familjar, të njohur e tjerë, ne nuk jemi zyrë biografie, as zyrë propagande, se këtë nuk ka guxuar ta thotë, as Sali Berisha, ju thoni nuk jeni zyrë propagande, por kjo është një përgjigje denjë për një ministër propagande. Faleminderit edhe një herë për titullin e lartë. Unë ju thashë emrin, unë ju thashë. Kjo është e vërteta. Unë ju thashë emrin dhe mbiemrin. Në rast se do kishte patur. Dhe emrin dhe mbiemrin në njeriu që ishte dizenjuar. Për caktimet ju nuk guxoni titoni emrin një herë. Ju nuk guxoni titoni emrin. Emrin e kujt? E ai Qifra Kipit. Unë nuk guxoj titoni emrin e Qifra Kipit. Amerikanët e kanë dizenjuar. E kanë dizenjuar për këtë problem. Për votat. Ashtu është zotrin. Edhe njërë, kam bajtur një qëndrim vetë a i, kam bajtur një qëndrim i qëndrim ju, biri e të tjerë, ne mbajmë qëndrime për ata ju që kërkoni për Sali Berishën dhe për njërë të ndoshin për tjetrin tjetrin, se nuk, po, se nuk keni për këte? Nuk po kuptojmë, nuk kemi asnjë deputet në kuvendin e Shqipërisë të kësaj shumice që tjeti përcaktuar, zero, nuk kemi. Në rast se do ishte familjarisht, në rast se do ishin emrat e tyre, do kishte qëndrim tjetër, si që kemi mbajtur, vimësisht, kaq. Dhe kjo gjë nuk mund të diskutohet se është bërë çështja e përcaktimeve nga departamenti apo nga thesari si muhabet kafeneje që ata nuk kanë prova apo ata vënë emra e të tjerë. Ne nuk e themi këtë. Nëse o amerikanët unë lust të kenë gabuar, unë e njoh. Sepse i njohim proceset e tyre shumë të komplikuar se si përcaktohet. Unë zotin Rakipi e njoh. Atëre ai nuk e ka bërë për djalin e vet të punë, po e pas ka bërë për ty dhe për Taulant. Ka bler vota për ty dhe për Taulantin. Se jam i lutem. Për kë ka bler vota? Ai ka bler. Ç'është kjo? Ç'është kjo? Ç'është kjo që përcaktoni për djalin e vet? Për kë ka bler vota? Po për kë ka bler vota? Departamenti i Shtetit. Ka një sistem drejtësie që i përcakton këtë gjë. Siç kërkojmë për të tjerët, kërkojmë për të gjithë. Nuk e ndajmë qëndrimin zotit. Po për Sali Berishën pse s'kërkon? Unë kam eksaktësisht të njëjtin qëndrim. E thash dhe për zotin Berisha, po prap, si pas. Jo, për zotin Berisha nuk e ke thënë për drejtësinë. Si duket për zotin Berisha nuk e dëgjoni. Unë i bëra vetë drejtësinë këtu. Unë i dëgjoj të gjitha dhe nuk më ha meraku fare për zotin Berisha. Fare. Në botë. Barabar më ha meraku për zotin Berisha dhe për Qifra Kipin. Por ju jeni double standard. Dhe double standard do thotë që ju sulmoni vetëm për Sali Berishën dhe jo personazhin tjetër. Kaq po të them. Po ç'sulmojmë ne, mo, nuk është në grupin ton parlamentar. Sali Berishën moj tjetër. Keni dëgjuar, nga neta të mbrojmë. Atëherë për kë i ka marr votat? Për kë i ka marr votat ky? Për Neritan Sejaminin apo për Lorenzo Angjeli? Edhe një herë. Për ty apo për Taulant Ballë? Keni dëgjuar të mbrojmë ne ndonjë emër që është i përcaktuar? Dezignerit aty. Keni parë ju ne të bëjmë në një peticion, të bëjmë foltore, të mbledhim njërës të themi këta e ma janë të ndërshë. Ne kemi një standart
dhe standardi ynë është i qartë. Nuk komentojmë këto vendime, keni, por nxisim drejtësinë të bëj punë aty ku ka keni, indicie. Kaq e thjeshtë. Jamin, keni, për të gjithë njësoj, të majtë, të djathtë, të mentor, qendrës mentor, e të tjera në kuvend. Nëse s'jam out kësaj rate, po përpiqem të jap një ide. Ajo që ndodhi në këtë rast, padyshim që për mendimin tim është një qëndrim i dyfisht, pas një dyshim raporti apo informacioni që vjen nga Departamenti i Shtetit për ta etiketuar ish deputetin si një njeri me influencë në procese deformimi politike tjere tjere, nuk ka pikën e dyshimit që të çon tek fakti që djalit i deputet i cili në mënyrë të papritur, të pashpjegueshme politikisht, sepse ne këtu jemi, jetojmë, shikojmë dhe përpiqemi edhe të shpjegojmë ngjarjet politike, theu hersin në atë shkallë sa ishte realisht surprizues, duke mos patur asnjë lloj backgroundi politik, aq më shumë në një lagje të kryeqytetit. Dhe duke e përkthyer këtë vendim në koherencë me vendimet e tjera dhe duke mbajtur një qëndrim tjetër, aq më shumë duke pranuar edhe sot, si që zonja ministre thot që nuk ka qëndrim, nuk ka lidhje me grupin ton parlamentar, unë mendoj që kjo nuk është korrekte. Sepse, pavarësisht etiketimeve që mund vinë nga Departamenti i Shtetit, ka ca personazhe politik tu që i kemi pas etiketuar ne përpara publikisht. Por, edhe pas mbritjes së këtyre mandatave nga përtej oqeanit, sërish në themi që është një ta histori që kur nuk na pëlqen themi nuk është për mua, nuk e kishte me mua. Është e njëjta përpjekje. Do të standard po thotë. E njëjta përpjekje. Kur ju thoni atë që doni ju personazhe, personazhe. Situata që duhesh me influencë. Me influencë. Po ne jemi detyruar të pyesim politike. Vetëm një sekond, lutem. Të ndërpres vetëm një sekond. Ne do të pyesim disa herë për interesin e shikuesit. Edhe një pyetje mund ta drejtojmë disa herë. Sepse kur se marrim vesh ne, merrem me mend shikuesin. Dhe ne po themi gjithë atë për mua, sigur që shikuesi publik më ka kuptuar. Po më më shikuesi me ty i gjithë. Ju nuk doni ta kuptoni ç'të them un tani. Shikuesi është tendi. Ta quajm çupri një moment. Ju doni ta kuptoni. Por unë jam i detyruar të bëj këtë lloj, un profesionalisht etika ime kërkon që unë ta realizoj misionin në këtë mënyrë. Sot të pyes ty dhe të dyshoj, tani un dyshoj që ti je, jo dyshoj, po jam i bindur që je double standard. Kolegu im, i cili mori të njëjtën pyetje, tha je double standard. Po mirë, këtë e thoni ju. Se jam i, jo, baroje... Ti trasim arsyes dhe të bëjmë analizën asaj që në thash. Be, ndryshet. Po, a thash unë në fillim të emisionit që drejtësia duhet bëj punën për njerëzit që janë të... Nuk e shë thënë që në fillim politik, po të duhet funksionoj drejtësia për çdo gjë. Se i drejtësia nga deputet. Ka dhe vendime politike brenda një partie. Nuk ka një individ sot në Partinë Socialiste, në grupin e saj parlamentar që të përcaktuar. Po të ishte vendimi përcaktimi Departamentit Shtetit, familiarisht me emrat e tjerë, qëndrimi ynë do ishte ndryshe, sepse ne jemi me këtë parim dhe nuk çdojmë nga kjo, është shumë e thjeshtë. Çfarë ka këtu për mos të kuptuar? Dhe si që bëjmë thirrje, mos komentimit të vendimit të Amerikan për Sali Berishën, sepse s'mund të komentohet, se është vendimi i tyre sovran, por ama patjetër që drejtësia jonë duhet të filloj të shikoj në këtë çështje, sepse është një vulë e rëndë ajo që të bashkuat Amerikës, të njëjtën gjë themi për të gjithë. A ka një shpjegim? Ku është dopio standardi këtu? Nga ana juaj si Partisë Socialiste, ka një shpjegim? Tani ju doni të dëgjoni ndryshe? Ja, pyetje. Çfarë do të thotë që këto janë persona me influencë negative politike, si e kanë ushtruar influencën? Kur... Nuk e di, sepse nuk e kam nxjerrë unë atë vendim. Unë atë vendim thjesht nuk e komentoj se kuptoni... se s'mund ta komentoj. Si një përpjekur ta kuptoni se çfarë do me thonje ka për çfarë veprimesh konkrete etiketohet? Veprimet konkrete duhet t'i gjejnë ata që e kam për detyrë t'i gjejnë, ashtu si duhet t'i gjejnë dhe Sali Berishës. Edhe të tjerëve dhe kujt do që ka. Ka që mund të them unë, dhe s'më takon mua fare të bëj këtë koment, të komentoj unë vendimet sovrane të një vëndit tjetër për individ.
Për që pun kam unë? Ne nuk komentojmë për Sali Berishën, themi vetëm merruni me këtë njerin, qofse kjo vulë, se ka qenë dhe ish kryeministër, që është shumë e rëndë, se nuk është histori për ish kryeministrin e të tjerë, dhe këtë e themi për të gjithë. Dhe këtu mbaron kjo histori, sepse është bërë telenovela historia që ne në politikë, në kuvend, dhe në studio diskutojmë tani vendimet e një vendi të madh. Ç'pun kemi ne të diskutojmë vendimet e dinë ata vetë, pse i kanë shpallur e pse nuk hynë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne kemi detyrë tjetër dhe drejtësia ka detyrë tjetër. Vangelis Jamini, po.